Dashur, selam aleikum, mirë se jemi sërish në emisionin e përjavshëm Mësuesi i njerëzimit dhe po flasim për një moment të rëndësishëm në jetën e Profetit selam, pikërisht në kurorizimin e hijretit. Besimtarët ishin shpërngulur nga Mekka për Medine dhe shumë afër këtij qyteti ishte edhe Profeti selam. Si u prit ai dhe cilat ishin reformat që ndërmori, të gjitha këto do t'i mësojmë nga hoxha e nderuar Sabaudin Jashari. Selam aleikum se vjen. Aleikum selam wa rahmatullahi mirë se vjen. Medina ishte disi më heterogjene, kishte besimtarë të parë, kishte hebrejnë, kishte edhe kategori të tjera. Akoma po mbritur Profeti selam në këtë qytet, ishte prapur lajmi tashmë se profeti ishte afër. Cili ishte atmosfera e pritjes së Profetit selam? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Filloj me emrin e Allahut, mëshirës, mëshirëplotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në gjykimit. Tashmë atmosfera në Medinë kishte filluar të përgatitet. Por kishte u bë pothuajse 2 vjet apo më shumë se sa 2 vjet që Islami në Medinë tashmë nuk ishte i huaj, pra si ide, por dhe si praktik, le të themi individuale dhe familjare, po pse jo dhe komunitare. Pra Islami kishte filluar, le të themi, të krijojë terren me fjalë në Medinë. Ishte krijuar tashmë një bashkësi besimtarësh. Ishte krijuar tashmë një bashkësi besimtarësh, madje ishte krijuar një korpus besimtarësh që le të themi kishte kuptuar Islamin kaq bukur dhe kaq thelbësisht saqë në beslidhjen e dytë, pra 72 burra e 3 gra, apo 73 burra e 2 gra, më thënë, i kishin dhënë pejgamberit alayhis salam besën për të mbartë, le të themi, për ta mbrojtur me fjalë pejgamberit sallallahu dhe misionin e tij, bukur, edhe gjithë le të themi ato konsekuencat, po edhe pasojat që do të kishte, si më thënë, kjo lloj beslidhje me pejgamberin sallallahu ata ishin treguar të aftë me u përballë me fjalë me ta. Pa ky komunitet ishte komunitet, le të themi, musliman, vlerash edhe shumë cilësor. Dhe unë këtu dua të nxjerr pa një element shumë të rëndësishëm. Pejgamberi alayhis salam është nga të fundit që ka bërë, nga të fundit, jo i fundit, pa nga të fundit që ka bërë hijret. Kur shkojmë ne, le të themi, në momentin që është fut pejgamberi sallallahu në Medinë, transmetohet se kur e morën vesh medinasit se pejgamberi sallallahu do bëj hijret, dilnin me fjalë për disa ditë radhasi në skaje të Medinës, ajo që quhet Thaniyatul Wada, në skajet të Medinës, në zheg, pra në rrezet e diellit duke e prit pejgamberin sallallahu dhe prisnin me fjalë deri pas dite. Dhe kur po e shihnin me fjalë sepse e matën kohën se kur mund vi pejgamberi. Kur e konstatonin se nuk do vinë, ktheheshin, pastaj prapë të nesër dilnin prapë. Pra po thuaj se gjithë Medinja e bonte këtë. Kjo çfarë tregon? Tregon me fjalë se ai komunitet vlerash ose ata musliman që kishin hik prej Mekë deri në Medinë, le të themi kishin qenë në nivel përfaqësimi për Islamin dhe muslimanët. Se dhe të shis kishte shku pejgamberi. Pra medinasit ishin prezantuar me Islamin nëpërmjet kujt? Nëpërmjet iftarëve të Islamit ose edhe iftarëve kujt i fjalë të pejgamberit sallallahu dhe pasuesve të tij. Pra këta e kishin bërë komunitetin e Medinës të kenë kaq madh për pejgamberin alayhis salam. Sepse në fundit vlera një mësuesi njihet nëpërmjet kujt? Nxënësve, pasuesve. Pasuesve të pejgamberit sallallahu themi kishin qenë në nivelin e duhur të vlerave islame me këto vlera me të cilat i kishte edukuar pejgamberi alayhis salam. Dhe kjo i kishte bërë ata me fjalë të kenë kaq madh për ta prit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dhe këtu del pa nga kjo atmosferë kaq e këndshme, kaq e bukur, kaq e ndezur, le të themi, kaq entuziaste, pra përfitojnë me fjalë burra, pleq, gra, fëmijë, tritur, të moshuar, duke me i prit në zheg në rrezet e diellit, në skajet e Medinës duke e prit pejgamberin alayhis salam. Pra atmosferë shumë e këndshme, po e prisnin me madh me pejgamberin alayhis salam. Këtu del pa roli i Musab ibn Umerit, si emisari i parë i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Medinë, del pa me fjalë e dyta roli i gjithë atyre që kishin hik nga Mekka, si më thënë, në Medinë. Dhe këtu ka diçka. Pjesa më e madhe atyre që kishin nga Mekka në Medinë, më e madhe, jo të gjithë, ishin le të themi njerëz që le të themi shtresë thjesht e Mekës. Pra nuk ishin njerëz me kapacitete ekonomike, financiare të tjera më radhë. Dhe këtu dilën pas që edhe njerëzit e thjeshtë që ishin bërë musliman, kishin qenë në nivelin e përfaqësimit me fjalët e Islamit. Dhe kishin kuptuar medinasit se këta kanë hik nga Mekka, jo se nuk kanë bukë me hangër. Burr, nuk kanë ardhur këtu në Medinë për disa qëllime kështu meskine me fjalë të ulta, për të bërë treg, për të edhe këto i bënin ato sepse ishin njerëz që do jetonin. Po kishin ardhur për një kazë shumë të madhe,
për çështje shumë të madhe. Pra kishin ikë nga Mekka në Medinë, po kishin ikë me fjalë për vlerave. Ai çka i karakterizonte kush ishte? Ishte le të themi feja, vlerat hyjnore, vlerat fetare dhe humaniteti i lartë. Pra fisnikëria me fjalë islame. Edhe ishin këto 2-3 elemente shumë thelbësor, por që duhet më kushtoj vëmendje shumë të veçantë, që e kishin bërë pejgamberin alayhis salam tek medinasit shumë të dashur. Dhe i kishin bërë me fjalë Medinat që dilnin për disa ditë me radhë në skajt Medines, duke e prit në pejgamberin në vap. Erdhi pejgamberi alayhis salam në Medinë, u fut. Dhe gjeti një atmosferë me fjalë të mrekullueshme. Bukur. Këtu me fjalë pas se përmendim diçka me fjalë lidhur me këtë çështje, duhet kemi parasysh se në Medinë, njerëzit ishin 3 kategori: muslimanë, ata që akoma nuk ishin musliman, se ishin po muslimanë, kishte akoma politeist. Kishte njerëz, si më thonë, që kishin ambicie prej Medinës dhe prej Arabëve, ambicie politike siç ishte Abdullah ibn Ubay ibn Seluli, dhe ishin edhe çifutët. Sa po u fut pejgamberi alayhis salam në Medinë, me njëherë, si më thonë, u dallun, si më thonë, safet ose radhët. Pra u bë dallim më i qartë pasaj mes komuniteteve dhe grupeve dhe qëllimeve që kishte gjithë secili prej këtyre grupeve. Me ardhin e pejgamberit alayhis salam, muslimanët, por edhe jo muslimanët që e donin të vërtetën, u konsoliduan. Sepse erdhi tashmë kush? Ai që ishte udhëzuesi për tek vlerat hyjnore dhe ai që përfaqësonte le të themi këtë paket vlerash madhore, le të themi ishte udhëzuesi për tek besimi, tregonte me fjalë mësote se si adhurohet Allahu mëndueshëm dhe se si muslimanët me fjalë mund të jetojnë edhe si individë, edhe si shoqëri me fjalë me islam. Dhe normalisht me fjalë prezenca e pejgamberit e konsolidonte këtë si komunitet. Pjesa tjetër ishte që ishin prej arabëve, por që kishin ambicie politike. Me ardhen e pejgamberit alayhis salam, kjo ambicie ra ose me fjalë do psu kret. Po thuaj se me fjalë bën ekzistencë. Sepse me fjalë e ditë shumë mirë që pejgamberi sa se ne po vjen me çfarë? Me statusin e tij profet, por duke qenë me fjalë profeti i Zotit dhe përfaqësonte një paket vlerash, të cilës i përkasin ose tashmë i besojnë një komunitet i gjerë i Medinës, natyrisht me fjalë drejtimi i shoqërisë ku do i përkiste pejgamberit alayhis salam. Që e iku kjo mundësi. Pra këta ishin njerëz me fjalë që le të themi ose rob të pushtetit dhe që adhuronin pushtetin. Edhe me hikjen e pushtetit nga dora, ata nuk shifshin ke Islamin me fjalë çështën e besimit, çështën se si ta adhurojmë Allahun, si të jetojmë si musliman. Atyre interesonte që të kishin pushtet me fjalë Medinë. Ky pushtet ju hiku. Ku kaluan? Kaluan te kampi i kujt? I armiqësisë, por për fat keq i armiqësisë të fshehur. Jo të jashtme. Kështu pastaj del dhe kategoria që nuk ishte me hipokritëve, armiqve të fshehur tash, më cilë. Pse kaluan kështu? Pse u bën hipokrit? Pse kaluan në hipokrizi? O underground. Për shembull, kryetari i tyre Abdullah ibn Ubay ibn Seluli kur e shifte pejgamberin në komunitet, thoshte: "O njerëz, ngrihuni për profetin tuaj. Ky është Muhamedi ibn Abdullah, profeti i Islamit. Bu respektojeni atë." Ama pejgamberi sa ditë shumë mirë. Pse e bëri? Pse kaloi me fjalë në prapasken? Pse kaloi me fjalë maskrave? Për arsye se populli i tij, pjesa më e madhe e popullit të tij ishin bërë musliman. Dhe ai s'mund dilte kundër vullnetit të popullit vet. Dhe duhet këtu del pak kush, rëndësia e masave. Rëndësia e opinionit publik. Rëndësia e publikut, që Islami asnjëherë nuk e ka toleruar. Asnjëherë nuk e ka lënë me fjalë masdore. Dhe po shikojmë tek pyetjet, do të shohim me fjalë tek viti i 9, tek pyetjet që Hirakliu i ka bë Ebu Sufjanit, kur pejgamberi alayhis salam në vitin e 9 dërgoi letrat tek mbretërit, një nga letrat që ja çoi ishte me fjalë Hirakliu. Pra me fjalë perandori i Bizantit. E lexoi letrën e pejgamberit nga Muhamedi ibn Abdullah tek Hirakliu, prisi i madhërisht i Bizantit, i Rumbe. Kur e lexoi normalisht ishte një letër e veçantë, me përmbajtje të veçantë, me stil të veçantë. Pa Hirakliu, duke qenë perandori i Bizantit, kishte komunikuar me perandorë të tjerë, por kjo letër ishte e veçantë edhe në stilin e saj. Dhe do vije koha që do e diskutojmë me detaje. Natyrisht pastaj pyeti çfarë? A ka ndonjë një prej arabëve që e njeh këtë person që ka dërguar letrën? Po i thanë është Ebu Sufjani. Ebu Sufjani ishte prej Parisë Mekës, e thirrri Ebu Sufjani. Dhe unë ftoj nëpërmjet ekranit tuaj që letra ose ai dialogu dhe pyetja që ka bërë Hirakliu që e ka bërë Ebu Sufjanit për pejgamberin sa të lexohet me detaje. Se aty del pa një me fjalë detaj shumë rëndësishëm. Kush? Se çfarë realisht kërkojnë njerëzit nga Islami. Qose ne si muslimanë na del për detyrë ose na intereson që të dim se çfarë të tjerëve ju intereson të dinë për Islamin, e gjejmë shumë mirë tek pyetjet që
Hirakliu i ka bërë Ebu Sufjan. Se Hirakliu ishte perandor, po ishte njëri me kulturë shumë të gjerë. Plus sa ishte njëri fetar në aspektin e besimit të tij të krishterë. Pra ishte njëri me background fetar. Edhe e diti se çka kërkon tek feja e tjetrit. Një nga pyetjet që i bëri, tha kush janë ata që e pasojnë më shumë ti? Tha masat e gjëra. Pyetja e dytë, a shtohen apo paksohen? Shtohen. Tha e treta, kur hyn fe, a dalin më? Tha po hyn nuk dalin më. Dhe që të tre këto pyetje kanë lidhje me masat. Që të tre këto pyetje kanë lidhje me çfarë? Me masat. Edhe sot me kush kap masat në aspektin me ndikimit, ka ndikimin. Pra në shumë aspekte dhe mekanizmi i demokracisë është mekanizëm në shumë aspekte, si thonë edhe studiuesit abuzus. Pse me sepse ti parit me të kesh ndikimin tek masat, edhe me që në të shtremt, ti me dominon. Siç bëri Hitleri për shemb. Hitleri çfarë bëri? Pushtoi zemrat e masave. Edhe me mori pushtetin dhe bëri gjithatë luftë me shkatërrimtare. Masat. Por pra se me thanë, kujdes mos ta shkëpusi vëmendjen që është e elitarizmit. Islami nuk është fe elitare. Islami fe universale. Pjesë e këtij universaliteti janë edhe elita, edhe intelektualet, po nuk është fe vetëm e intelektualëve. Islami ka aftësi të ngrihet në nivelin më të lartë të intelektualizmit. Bukur, por ka aftësi të përfshijë edhe njëri më të thjeshtë, edhe bariun me fe. Bukur, edhe punëtorin, edhe bujkun, edhe atë që prashi gjithë me shatë, edhe atë që gjithë me fe ka durë me kallë sepse është hamal, edhe atë e përfshin. Edhe historia madje na ka tregu që hajri i madh i ka ardhur fes, edhe njerëzimit, pikërisht nga këta njerëz që janë të panjohur. Pra ne thotë Allahu në Kur'an, "Wa ja'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a." Dhe na erdhi nga skajet e qytetit një burr duke vrapu. Për çfarë? Për të përkrah kë? Profetët. Qale ya qawmi ittabi'u al-mursalin, o popullim, pasoni me atë të dërguarit. Pa është një burr i panjohur. Do të thonë çfarë? Përfiton një burr që mund të kishte shive nga skajet e Medines, në përgjithësi, jashtë kufimit të qytetit. Çfarë bëhet? Banë njerëz që nuk kanë pozitë. Ose me dukur i delit, ose dukur prashitaren. Duhet punuar, bujk. Pse nga skajet e qytetit? Çfarë do të thotë? Jo në zemrën e qytetit, nga skajet e qytetit. Pra periferik. Edhe në aspektin e gradës shoqërore, edhe në aspektin e punës. Pra duket një punë që prashitje me aty apo duket delet. Fatikisht Allahu mandush nuk i shef kështu rrobat e vet. Jo më kot Allahu mandush e kritikoi pejgamberin sa asnjë për kë, për Abdullah ibn Mektumin. Pra pejgamberi po bisedonte. Duhet ta zgjas kjo pjesë se ka një rëndësi shumë të veçantë. Pra pejgamberi po bisedonte në Mekë me parinë e Mekës. Ishte dhënë mundësia me bisedu me ta. Kështu elitarizmi. Kishin goditje shumë e rëndësishme e elitarizmit. Pra si rrymë ekstreme, ha? Kujdes. Pra po diskutote me shtresën elitare. Erdhi Abdullah ibn Mektum, një njeri i verbër, nga shtresat e thjeshta shoqërore. Dhe i tha, o Muhammed, më mëso nga ajo që ka të mësuar Zoti. Më mëso nga ajo që ka të mësuar Zoti. Mi pa pejgamberi sa selam. Pra këtu ishte me parinë e Mekës, tash paria e Mekës do shikote se kush po e ndjek. Dhe paria pikërisht këtë kishte problem. Jo kishte problem me këtë. Kjo ishte një armë tashmë në këtë dora e Parisë. I tha, Muhammed, a këta janë ata që të pasojnë ty? A për mua bashku me këta nafton ti ne? Dhe pejgamberi u keq. U vret. Edhe zbriti sura abasa wa tawalla an ja'ahu al-ama. Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Ke këto tre ajete kuranore. Dhe ndalemi. Pra, ti u vrete se erdhi kush i verbri. Bukur? Abasa wa an ja'ahu al-ama. U vrete dhe ktheve shpinën sepse të erdhi i verbri. Pastaj thot Allahu, wa ma yudrika la'allahu yazakka. E ku e din ti? Se mbase ai me fen nëpërmjet fesë mund të pastrohet. Yazakka çdo të më u lartësu në gradat e humanitetit vlerave. E u yadhakkaru ose mund të përkujtohet. Ç'është të dhe kurhuna, me u ngrit në nivelin e lartë kujt, të kënaqësisë Allahut mëndueshëm dhe të njohjes tij. E treta, e u tanfa'u dhikra, ose ky lloj përkujtimi ti bëj dobi, ti bëj dobi për çfarë? Për veten e vet, po edhe për rolin që mund të ketë, edhe me të vërtetë. Në historinë islame, në shumë raste, dobia më e madhe ka Islami nga çfarë? Nga njerëzit masat e thjeshta. Pra në Islami nuk i vlerëson njerëzit me shtresa. Pavarësisht se grada shoqërore me konsiderat edhe respektin i jep çdo kujt ashtu siç e meriton. Po kur vjen puna tek konkurrenca për të kënaqësinë e Zotit dhe për të konkuruar, për të kontribuar për fenë e Zotit dhe për njerëzin, nuk njeh shkallë dhe klasa Islami. Nuk njeh klasa. Prandaj më thon të rregjë vëmendjen që kujdes me masat. Islami nuk është fe elitariste. Islami është fe universale, por gjithë stresa e shoqërisë brenda me fe ka edhe stresën me fe elitare. Edhe ata i përfshin. Edhe u jep pozitën që u takon.
Bukur, është e vërtetë se pejgamberi sa selam fillime nisi me elitat, Khadija, Ebu Bekri, Uthmani, sepse i njifte. Bukur, po këtë e përdori çfarë? Pastaj si mekanizëm për çfarë? Për të përhap fena Allahut mëndueshëm. Për të përhap shahidi i parë kush ishte? Ishte Sumeja. Bukur, dhe Jasiri. Që të dy kishin qenë skllav, po që ishin liru. Por prapë jeta e tyre ishte jetë me i fjalë fukaraj, jetë e thjeshtë. Shikojnë ku t'ja jep gradë më të lartë me i fjalë Allahu mëndueshëm. Është e thjeshtë. Për të hequr vëmendjen kujdes, mos i neglizhoni. Po shikojmë sot demokracia, ç'është demokracia? Pasi po abuzohet sot me demokracinë. Shkaku kryesor se pse abuzohet sot me demokracinë, që sot për sot është le të themi sistemi më i pranuar me fjalë drejtues, le të themi i shoqërive, sepse me i fjalë përgjithësi neglizhohen masat. Ose në krahun tjetër abuzohet me ta. U kushtohet vëmendje, po abuzohet me ta. Abuzohet me ta. Duke justifikuar me u kushtohet vëmendje për t'i manipuluar. Për shembull thesi i miellit në fushata elektorale. Me thesin e miellit, si dukuri ç'është vetvete. Është kushtim vëmendje për hir të kujt? Të abuzimit. Që këtu fillon korrupsioni në shoqëri. Sepse është lanë masdore. Nga kush? Nga ata që ne vazhdimisht dëgjojmë, vlerat kujt, po vlerat, po vajte zbrit në terren. Këto vlera pse nuk i çon aty njerëzit? Edhe ne si hoxhallarë, si ftues, edhe si musliman, mos e neglizhoat komshiun aty që ditë për ditë del mëngjes, shkon punë, kthehet ndarë për familjen e vet. Aty kushtoj vëmendje. Se ai rreth parë ka nevojë për Zotin, e dyta, ai me atë humanitetin e vet, i biem qaf kujt, shef hallin e vet, i beson derës së ballit, mund t'i vjen hajri madh njerëzis për atë njeriu. Edhe për fëmijëve të tij, që janë rrit me dersën e ballit, mund t'i vijë hajri madh njerëzis. Prandaj me nuk duhet neglizhu masat. Pra ishin këto masa që i kishte edukuar pejgamberi në Mekë, që ishin ngritur në nivelin e lartë të përfaqësimit të Islamit në Medine. Se jo gjithë ishin Omer al-Khattabi. Dhe gjithë ishin Ammar ibn Yas, ai ishte me Musab ibn Umeri. Pjesa më e madhe e Medinës ishin nga shtresat e Mekës dhe që kishin ikë Medinë nga shtresat e thjeshta. Edhe ishin pikërisht këta që pejgamberi sa i kishte edukuar në nivel përfaqësie dhe mund t'i çonte kudo. Edhe ishin gjendë me përfaqësu Islamin. Përfituron me i fasi kur këta masat ishin namazdore. Dhe do ishin në Medinë. Dhe çfarë do kishin thënë Medinasit? Vallai na shtove barën. Po pse me këta do më e bëfen? Bukur. Kurse pasi pejgamberi i edukoi me Islam, kur shkon në Medinë, nuk pan Medinasit, a janë shtresë e thjeshta apo jo, po pan se kush është, çfarë flasin, si mendojnë, si sillen, si pozicionohen, mbas fesë. Këto janë katër elementë. Çfarë flet? Çfarë idesh ka? Çfarë shqetësimesh ka? Çfarë shqetësime, çfarë moralesh ka? Si pozicionohet, si komunikon? Ka për të shfrytzuar me fjalë apo ka për të kontribuar? Është një vlerë e shtuar në shoqëri apo është një barë për shoqërinë? Me këtë matet efekti i Islamit në terren. Pra ne me i fjalë mos na. Kur vjen puna ke xhamiat, janë mos xhamiat plot. Çfarë? Okej, janë mos xhamiat plot çfarë pastaj? Fundon çdo kush vjen me kryer detyrimin. Edhe ikën, pas xumë ikën ai. Po pse kjo është matja? Se flasim për ndikim, le të themi, të Islamit, për të pasur rol, le të themi, për të përmirësuar gjendjen e shoqërisë njerëzore, bukur, që të kthehet tek Zoti një. Dhe e dyta, të shpëtojë nga hallet e telashet. Që terreni për shkak që po jetojmë në aktualitet. Ku është problemi? Largimi i njerëzve nga vlerat. Dhe shkputja e vëmendjes njerëzve nga ajo e qëndrueshmja që i jep vlerë jetës tyre, botës tyre dhe ahiretit tyre, tek çfarë? Tek interesat meskine. Ke interesat e mregull. Vallë me pyetja është, këta xhamate që vinë nëpër xhamia, kur dalin nga xhamia, a kanë qasje ndryshe ndaj dynjas? E shef dynjan thjesht si sebeb apo e shef si qëllim? Kur shkon me i fjalë dhe futet në shoqëri, a është çdo njëri prej këtyre që kam në sejdë në xhumë, një emisari i Islamit dhe ambasadori i tij në atmosferën? Kjo me këtë matet. Pra ne masat e shumta janë sa të dobishme, aq të problematike. Pse? Sepse masat manipulohen. Bukur, kur manipulohen? Kur nuk është vetdisu masa, kur nuk është punu me ta. Bukur, kur nuk, le të themi, kur është lanë kujt ndort fatit. Asnjë numrat me i fjalë, mos na çorodisi, mos na verbojnë. Bukur, pyetja është, sa është punu me këto masa? A janë masa në nivel përfaqësimi? Për shembull, mendoj se mund ta kemi thënë edhe herë tjetër këtë. Në shumë aspekte, kur na futet me vjet dikush në xhami djalëri, në shumë aspekte mendojmë me këtë ka marrë puna. Ka në xhami tashmë elhamdulillah. Jo, fatikisht në momentin që ka hyrë në xhami, mua aty ka filluar me fjalë rruga e tij në Islam. Mua aty pastaj ka filluar detyra jonë si musliman, pak më të vjetër në fe,
detyra jonë me eduku me islam. Ai ka ardhur në xhami çfarë është? Do ta shohim pak më. Xhamia çfarë është? Institucioni edukimi. Në momentin që ti futesh në xhami, aty ka filluar procesi i edukimit. Pra njeriu nuk e merr diplomën në shkollë që ditën e parë që futen në shkollë. Pra për arsye se ka shkuar në shkollë. Ati duhet me i fjalë vite me marr diplomën me i fjalë që ka marrë shkollën. Pra shkolla çfarë? Thjesht sa ka hedh hapat për të diplomën, për të profesionalizuar ose për të Kështu është puna e xhamisë. U fut në xhami. Jo, s'ka marrë punë më, ai sa ka filluar puna edukative me islam. Pra ne kjo çështje me fjalë duhet pas parasysh. Edhe kjo është me fjalë ajo që i bëri Medinasit ta duan pejgamberin alayhis salam, sepse këto masa që kishin nga Mekka, Medine, kishin qenë në nivelin e përfaqësisë, do të thënë pejgamberi i kishte edukuar ashtu siç duhet me fe. Dhe me sa duket këtë masë të parë të muslimanëve profetit e kishte edukuar në absolutisht, me shumë sukses. Kishte punuar dhe këta ishin bërë si thua ambasadorët e parë pastaj të zhvendosjes nga Mekka në Medine. Ne do bëjmë një shkputje shumë të shkurtër profesor dhe vijmë në pjesën e dytë për të kuptuar se çfarë ndodhi pastaj në Medine. Dorëmiq, shihim pas pak në pjesën e dytë. Rëmiq, jemi rikthyer sërish në këtë pjesë dytë të emisionit dhe biseda dhe trajtesa e profesor Sabaut është rikthyer në Medinë, nëse mund të themi kështu. Tashmë profeti sallallahu alajhi wasallam është bërë pjesë e këtij komuniteti, e këtij qyteti. Dhe ne kemi thënë më herët që kjo nuk ishte një arratisje e profetit sallallahu alajhi wasallam për të shpëtuar jetën e tij dhe kokën, se mund të themi kështu. Ndërkohë, a kishte profeti sallallahu alajhi wasallam një strategji, a kishte menduar një plan, dhe kishte një projekt konkret se si do vijonin, po themi, hapat në Medinë, apo gjitha kjo ishte një mundësi thjesht për të gjetur një ambient të qetë dhe pastaj duke u ndërtuar domethënë në varësi të situatës. Bismillahirrahmanirrahim. E para gjë duhet pas parasysh se e them me bindje se asnjë segment i jetës dhe veprimtarisë së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk i ka përkit spontanitetit. Asnjë gjë. Nuk ka asnjë veprim pejgamberit, asnjë pozicionim, asnjë ngjarje, asnjë le të themi projekt që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të ketë qenë diçka spontane, e aty për atyshme. Pejgamberi nuk i besonte spontanitetit. Pa çat na del. Hajde se mendojmë, inshallah kismet për nesër. Jo, pra kësaj kismet për nesër i beson në aspektin e mbështetjes tek Zoti, që patjetër Allahu mund të ka bot kader, hajr. Por si më than, zbatimi të shkaqeve i kushtonte një vëmendje të jashtëzakonshme. Dhe unë gjerasin të them që një nga temat kryesore e cila duhet studiohet nga le të themi profesionistët musliman është tema e planifikimit në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte një mision dhe këtë mision duhet ta realizonte. Dhe në kryet 23 viteve nuk i zbriti ajeti kuranor pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sot për ju kanë plotësuar fen tuaj, mirësinë e mia mbi ju i kanë përsos, edhe Islamin e kanë bërë fe të kënaqshme, e vetëm pasi pejgamberi kishte realizuar tashmë përfundimisht planin e vet. Misioni i tij ishte realizuar mbas një plani që kishte bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe unë mjafton me kaq për të rëgjë vëmendje. Çka tregon këtë? Një nga gjërat që e tregon me këtë gjë është se kur shkoi pejgamberi alayhis salam me një herë bëri 3 reforma të mëdha. E para gjë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte studiuar mirë ligjërimin me cilin do ta fillonte komunikimin me Mekës, me Medinasin. Transmetohet se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hipur në DV e nisi kontaktin e tij dhe komunikimin e tij me Medinasin, me Medinasin këtë lloj forme. Ejuhan nas, o njerëz, çoni mesazh. Bukur, po shikojmë sot studiojmë si më thënë ato fjalimet e presidentëve ose le të themi kur kalon një president nga një shtet në një shtet tjetër ka një ai fjalimi është i studiu, sa fjalimi aty ka mesazhe. Shikoni se sa konciz, i drejt për drejt dhe le të themi thelpsor është ligjërimi pejgamberit sa i parë, ligjërimi i parë. Pa ishte ligjërimi i parë. Dhe njerëzit, mekanizmi i parë ose elementi i parë komunikativ me cilin me i fjalë presin prej teje ose prej dikujt dhe nëpërmjet cilit kërkojnë ta vlerësojnë, thotë, "Ore, ta shohim se çfarë do na thotë." Ta shohim se çfarë do na thotë. Ejuhan nas, afshu selam, o njerëz, për hapni paqen. U qetëson zemra, alhamdulillah. Pas kemi marrë për luftë, për paqe. Pamoshtë se lufta do na del për rrugë, po nuk është qëllimi jon. Unë kam marrë për paqe. Ejuhan nas, afshu selam. Wa at'imu at'am.
Ushqeni kë ata që kanë nevojë, solidaritet shoqëror. Solidaritet shoqëror. Do të thënë kemi ardhur për çfarë? Për t'ju gjetë nevojtarit. Shikoni, prap dalim ku ke koncepti kujt? I masave. Bukur, pra o njerëz, ju që keni mundësi, duhet i kushtoni vëmendje kujt? Njerëzve që kanë nevojë. Bukur. E treta, wasilul arham. Edhe mbani fare fisin. Au, paska për ta konsolidu familjen. Bukur, pa që këtu pejgamberi po flasim me gjuhën e sotme. Erdhi me një fjalë dhe tregoi se i përkiste kujt? Konservatorizmit. Pra, është liberal apo konservator? E vlerësoj, dhe nga ta vlerësoj nga fjala. Bukur, po sektorima nuk kishin dalë akoma atëherë, se një shoqëri atëherë ishte konservatore. Po flasim sot, që është konservator. Do të thonë, vlerëso ka diçka që e vlerësojmë edhe ne. Bukur, pastaj erdhi elementi i ri. Se që të treja çfarë? Kishte mund të ekzistonin. Bukur, në forma të ndryshme ishin prezente në shoqëri. Paqen e donin gjithë, solidariteti ishte edhe familja. Që pastaj wasallu bil-leili wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Dy element shtesi sot pejgamberit. Faluni natën ku njerëzit janë gjum, në kohën e gjumit, por ju shfrytëzoni edhe për të fal, bukur që të futeni në xhenet me selamet. Dhe këtu pejgamberi sa çfarë bëri tash nëpërmjet këtij fjalimi. Vlerësoi ato që ishin të larta human, vlerat e larta humane, por i lidhi me me garancinë madhore që është garancia kushtinore. Do të thënë burimi i këtyre vlerave tek ne kush është që i jep forcë, i jep përhershmëri, i jep me fjalë përjetësi dhe i jep me fjalë garanci kush është? Lidhe me Zotin. Që ne shprehim nëpërmjet kujt? Nëpërmjet kujt? Namazit të sinqert, domethënë nëpërmjet adhurimit të sinqert. Se edhe në fund synimi kush është? Me hinë xhenet. Dhe këto ishin dy elementet e ri që solli Islami. Dhe po të shikojmë fatikisht, elementet le të themi e veçantë që ka sjell Islami faqet e kush është? Është garancia vlerore. Se vlerat janë në shoqëri. Vlerat janë në shoqëri. Njeriu le të themi natyrshëm e do kë familjen. Natyrshëm e do atë që i bën mirë dhe don me bë mirë. Edhe ateistin më të madh, mund ta gjesh momentet e caktuara kur shef dikon nevojë, ja zgjat dorën, as gjinaftat. Është e brendshme ajo. Bu, e donte paqen, se s'do luft kush. Kurse Islami ç'a solli? Solli garancinë e këtyre vlerave. Islami ka synim të jo thjesht me fjalë prezant. Me fjalë, Islami ç'a bën tash? Islami bën që këto fryte mos jenë të importume. Po ti ke shtimi fjalë nga rranjët. A nuk e shikoni se si Allahu manushëm ka dhënë shembullin e çfarë? E një fjalë të mirë si puna e pemës mirë, që rranjët i ka thellë në tokë dhe degët i ka lart në qiell. Edhe këto degë japin fryte me leje të Zotit her pas here. Është garancia? Garancia kush është? Besimi, lidhja me Zotin. Po ti majmë njerëz, edhe njeriu më të korruptu. Edhe njeriu më të korruptu, por i flet për solidaritetin dhe bamirësinë, por i thot na bam. Po pse i korruptu? Po shoqëria është kështu. Domethënë ka ra prej kujt e trendit. Që do të thotë i mungon kush? Burimi i forcës dhe i garancisë. Rrënjët e forta. Kjo është çështja që duhet i kushtojmë mendje sot. Ajo që sot ka nevojë njerëzia kush është? Nuk është më mbajt leksione me fjalë moralizuese. I din gjithë njerëzia i din gjithë, edhe paqen e din. Pse ka luftra sot? Pavarësisht se pikërisht mua ato shtete që bëjnë lufta më të mëdha sot flasin për paqen. Edhe i bëjnë luftat në emër të kujt? Të paqes. Bukur, paqen e njohin. Edhe solidaritetin shoqëror e njohin. Edhe solidaritetin familjar e njohin. Pra ke rryma konservatore që i besojnë familjes sot. Pra kur futen konservatorët në fushata elektorale, një nga gjërat për të cilat flasin kush është? Është familja apo jo? Bukur? Mirë, po ku është problemi? Ke garancia. Kush është garancia? Lidhe me Zotin. Lidhe me Allahun e Mëndshëm. Edhe kjo është ajo për cilën sot ka nevojë njerëzia shumë. Që këto vlerë mua lidh me kë? Me garancinë që është Allahu i Mëndshëm. Zoti i gjithësisë. Dhe çfarë tjetër? Besimi në botën tjetër. Se ky besim në botën tjetër pastaj jep kuptim edhe kujt? Edhe solidaritetit, edhe paqes, edhe familjes, edhe qëndrueshmërisë konsekuente në ta. Erdhi pejgamberi alayhis salam edhe fjalimin që këtu e shkon me fjalë kupton që fjalimi i pejgamberit ishte i studiuar. Nuk ishte diçka spontane. Nuk ishin fjalë të pejgamberit aty për aty. Pejgamberi kishte studiuar mesazhet e vet që do jepte. E dyta gjë, pejgamberi alayhis salam e ditë shumë mirë se çfarë problemesh kishte le të themi shoqëria Medinase. Cili ishte problemi? Kishte probleme përçarjes. Fisi Eus dhe Khazresh, dy fiset më të mëdha, ishin si më thon fiset të përçarme, 40 vjet kishin bërë luftë për ideve. Ishte prezente gjakmarrja. Gjakmarrja. Bukur.
Vllavrasja ishte prezente. E dyta gjë, kishte problem tri që kishte ardhur në Medinë. Heterogeniteti shoqëror Mekas Medinas, që Medina se nuk ishte parë, Medina se nuk ishin parë më përpara. E treta gjë, kishte heterogenitet kulturor dhe fetar, se ishin çifutët. E katra gjë, Medina se kishin varësi kulturore ndaj kujt, ndaj çifutëve, e këto ishin problemet. Dhe çfarë bëri pejgamberi alayhis salam, edhe unë uroj me faqe të kemi mundësi që për çdo njërin për këtyre reformave të flasim në vijim. Gjëja e parë që bëni pejgamberi sa në Kuba, është akoma edhe sot vendi në Kuba, afër xhamisë Kuba, vendi me feku pejgamberi sa ka vllazëruar mes kujt? Mes Mekasve dhe Medinasve i ka vllazëruar pejgamberi sa. Pra ka qenë vllazërimi një proces konkret, jo thjesht një këshill kuptimin. Vllazëria ishte proces konkret. Si, u vllazëruan me i fe Mekasit dhe Medinës dhe Eusi dhe Khazrexhi, u vllazëruan me i fe me njëri tjetrin, bukur, u vllazëruan me njëri, u pajtuan, si më thënë, dhe me i fe kjo vllazëri ishte vllazëri, le themi mbi të drejta dhe detyrime materiale. Pra në fillimet e veta, kjo vllazëri ishte çfarë? Filani u bë vlla me filanin, bukur, tashmë kishte drejt solidariteti dhe mbështetje, plus sa kishte të drejtë trashëgimie. Dhe më mrapa u abrogua, si më thënë, trashëgimia ngeli në familje. Edhe pas këtij vllazërimi ç'a ndodhi? Iliri e mori Sabaudin, Iliri që është nga Medina, e mori Sabaudin që është nga Meka, që është shtëpia e vet dhe tha, kjo është shtëpia ime 2 katër, një katër është e jote, tjetër është e ime. Kjo është pasuria ime, gjysmëria ime është gjysmë është e jote. Vllazëri konkrete. Pse e bëri këtë pejgamberi sa që të përcjell mesazhin që fillim që Islami është çfarë, nuk është demagogji. Islami ka drejtë dhe detyrime dhe ka ardhur për të jetësuar në faqe të dhëtë. Flasim so vllazëria. Alhamdulillah që ndodhin situata që le themi na detyrojnë, na shtyn që ta nxjerrim pa vllazërinë. Vllai kush është vllai? Ai më fat që gjendet kur ti ke nevojë. Kush është vlla? Ai që solidarizohet me ty edhe kur ke hall edhe kur ke telash. Kush është vlla? Ai që të mbulon sekretin, ai që të mbulon le themi hallin dhe telashin, ai që gjendet me fat kur ti je me fat në probleme dhe se kjo është vllai. Por ndryshe fjala vlla nuk ka kuptim, nuk ka sens. Përfitirohemi nga 2 vëllezër që natë ditë shahen, rrifën, zihen dhe shamatojnë njëri tjetrin. Ata janë vëlla me fjalë në aspektin e gjakut dhe preardhjes, por vëlla në aspektin real nuk janë. Dhe këtë do të më bëj pejgamberi alayhis salam. Dhe me reformën e vllazërimit ç'a bëri? Pejgamberi sa mbylli një plagë të hershme, bukur dhe të vjetër në Medinë, që ishte si më thon vllavrasja dhe gjakdera me fjalë dhe akmar. Plus kësaj, duke vllazuar Mekasit me Medinasit, i bëri Mekasit Medinë përfundimisht pjesë të trupit Medinës. Pjesë me fjalë Medinasve. Edhe me fjalë ky fakti, pra, lokalizmit pejgamberit sa i dha goditje përfundimtare. Pa jo, ky është nga Meka, ky është Medinë. Pas këtij akti nuk u pa më kjo. Edhe her pas here do ta shohim në historinë e pejgamberit sa selam, kur dikush ka dashur me i dhënë goditje kësaj kompaktësie të shoqërisë pejgamberit, ku ka shku? Ka shku ke lokalizmat. Në një nga ekspeditet që bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Beni Mustalak, ekspeditet Beni Mustalak, Abdullah ibn me krye hipokriti, kur një Mekas u përplasë me një Medinas pa pati konflikt, ç'a tha, ku shkoj? E shfrytëzoi situatën dhe tha, kësaj i thon me fjalë, rritë qenin që të haje. Tha kanë ardhur nga Meka, ne i kemi strehu kurse ata na bëjnë shamat. Dhe më një herë çfarë, u zgju me fjalë vjetra. Dhe ka pas situata të tjera ku pejgamberi ka ardhur me shpejtë ka thënë, ju thotë jeni kthy edhe një herë aty në sloganeve të xahilies para islamit duke qenë në mesin tuaj. Pra këtë çështje shumë e rëndësishme dhe pejgamberi sa më ia ditë shumë vlerën kësaj çështje. Pra ne më një herë shkoj ku tek vllazëria. Pra vllazëria është një vlerë kaq e madhe, bukur, me kaq efekt, me kaq rëndësi, saqë po të lihet me një fjalë jashtë vëmendjes, mund shkaktojë si më thënë hapësira dhe hendeqje të mëdha brenda shoqërisë me që çojnë shkatrim. Pra ne pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte ardhur për një mision shumë të madh. Kompaktësia shoqërore mes muslimanëve i duhej patjetër. Pra ne më fjalë bëri këtë reformë shumë të madhe dhe her pas here, ne përmend edhe Kur'ani, kjo lloj kompaktësie, kjo lloj vllazërie, kjo lloj vlere është vënë në diskutim, si më tha, për shkak të shamatave dhe konflikteve me fjalë që kanë pas, edhe më një herë ka ndërhyrë Islami, për shembull tek surja Hujurat, innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina akhawaykum. Vëllezërit me fjalë besimtarët janë vëllezër, pra ne rregulloni mes tyre. Pse zbriti ky ajet kuranor sepse mes muslimanëve pati një lloj konflikti. Reforma e dytë që bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte reforma e xhamisë. Pra bëri xhami pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Xhamin e parë bëri në Kuba dhe xhamin e dytë më fal bëri ku? Në
në Medinë. Medina nuk ishte xhami deri në këtë moment profesor? Nuk ishte xhami deri në këtë moment. Edhe pse kishte i komunitet besimtarësh, Edhe xhami në këtë formatin, dimensionesh nuk ishte. Nuk ishte. Nuk ishte me fjalë xhami. Me fjalë muslimanët ishin falë me njëri tjetrin, pra kishin falë, si më thënë namaz, sepse urdhri për namaz kishte zbritë, si më thënë 5 herë në ditë, por me fjalë nuk kishin xhami. Si institucion. Si institucion. Pejgamberi sa sem tashmë do të më ngrihet çfarë? Si institucion. Na besimtarët, edhe pse falshin namaz vet, xhamia, si më thënë, shipe fjala xhamia, çdo të xhamia, një vend bashkues. Dhe kjo me fjalë ky vendi bashkues, kjo atmosferë është kusht me për çfarë edhe për le të themi le të themi për namazin me xhamat, një, e dyta çfarë? Edhe për xhuman. Pra janë le të themi dy ibadete, dy forma më sublime të kryes së ibadetit ndaj Allahut manush. Por se xhamia nuk ishte vetëm vend falje, për profeti nuk po kërkonte thjesht një vend falje, edhe pse normalisht funksioni kryesor i xhamisë është adhurimi. Unë propozoj që sot vetëm ti përmendim si reforma, sepse unë ftoj që tek çdo njëra prej këtyre 3 apo 4 reforma të ndalemi, sepse ka një rëndësi të madhe për le të themi të pas një shoqëri le të themi me vlera hynore, kompakte dhe të konsoliduar në faqet dhejut. Reforma e dytë që bëri pejgamberi ishte xhamia. Pse? Sepse pejgamberi kishte ardhur me paket vlera, kishte ardhur me fe, dhe duhet me çfarë? Me i kultivu. Duhet një terren me i kultivu, që është xhamia. E treta gjë, pejgamberi sa e ditë shumë mirë që në Medinë kishte edhe komunitete të tjera që ishin çifutët. Po nuk ishin komunitet do si do. Edhe pse e ditë pejgamberi sa shumë mirë se çfarë natyre kishin dhe kush ishin, çfarë prerë kishin, dhe çfarë problemesh do t'i dini më mbrapa. Dhe u vërtetu, pejgamberi alayhis salam më një herë shpalosi kë standardin origjinal hynor. Nuk i trajtoi çifutët në bazë të karakterit të tyre, po i trajtoi çifutët në bazë të çfarë? Standardit hynor. Dhe tha jo, i jeni të mitë. Ju jeni të mitë. Edhe i përfshiu pejgamberi alayhis salam në Medinën, komunitetin e Medinës nëpërmjet kushtetutës, që është me fjalë kushtetuta e parë e këtij lloji. Ka kushtetuta me fjalë mund të themi Karta Hammurabit me fjalë ose drejta Hammurabit që bëhet llaftuar 3000 vjet përpara, si më thënë, por kushtetutë e këtij lloji në faqet dhejut, me këtë lloj le të themi lirish, barazish, me këtë lloj le të themi solidariteti, me këtë lloj marrin konsiderat, si më thënë, të heterogenitetit, pra të vendoset barazis, pra e drejta është për të gjithë, pra koncepti e drejta është për të gjithë, pa dallim me fe, besimi, race, preardhje, lokaliteti, vetëm me fe kjo është në historinë e njerëzimit. Pasi një konvent e drejtave të përbashkëta njerëzore, pavarësisht ndarjeve. Konvent, si më thënë, ose një kartë e të drejtave, le të themi mund ta quajmë edhe karta e Medinës ose konventa e Medinës, ku pejgamberi sa ne përfshiu Mekasit, Medinasit edhe çifutët. Dhe këtë aty ka një nen të veçantë, është nen i jashtëzakonshëm, ku thot pejgamberi se çifutët e Beni Aufit të trefiset në Dir Qainuqa dhe Qurayza janë umet me muslimanët. Jo prej muslimanëve. Pse po të kishte thënë pejgamberi prej muslimanëve do i kishte detyruar ata. Me pejgamberi nuk detyrohet të kënd me fjalë më fund besim. Po tha me muslimanë, jeni me ne. Nuk jeni prej nesh në besim, po jeni me ne. Pra gëzojmë me fjalë, jemi në të njëjtën sipërfaqe gjeografike, jemi në të njëjtin vend, shkëmbejmë interesat përbashkëta, kemi të njëjtin fund në aspektin le të themi të paqes, luftës, ku e di se çfarë, por si më thanë, ju keni besimin tuaj, keni kulturën tuaj, edhe ne me fjalë bashkohemi njëri tjetrin në këtë interesa madhore, pra jeni pjesë e kujt e këtij entiteti politik që sapo ka filluar me fjalë të rritet edhe të zhvillohet, edhe këtë lloj marrëdhënie ne do ta rregullojmë, si më thanë, me ligj dhe do ta firmosim dhe do të bëjmë dakord. Pa këto janë le të themi 3 apo 4 reformat kryesore që bëri pejgamberi sa Medinë që nxjerrin pa. Që pejgamberi sa kishte studiuar shumë mirë terrenin e Medinës, problemet dhe telashet e saj. E dyta gjë, pejgamberi sa këtë lloj reformash nuk i bëri thjesht i detyruar nga problemet e terrenit, po ishin reforma të domosdoshme për të rritë dhe për të kultivuar dhe për të ngritur një shoqëri e cila do të ishte e aftë që ta përcillte ashtu siç duhet këtë mision pas ndrimit të jetë të pejgamberit Muhammed alayhis salam. Dhe nuk mund të ketë, si më thënë, mbarvajtje në shoqëri, dhe nuk mund të ketë me shoqëri me mision faqe dheut, nëse nuk ka stabilitet, pra nuk ka paqë, nëse nuk ka mbarvajtje shoqërore, nëse nuk ka institucione edukative dhe nëse nuk ka me fjalë të drejta të garantuara. Dhe që të gjitha këto i bëri pejgamberi alayhis salam. Profesor Zoti shpëlbeft. Edhe juve. Miq, këtu e mbyllim takimin e sotëm, folëm për momentet e para të profetit në Medinë, një atmosferë dhe një qytet me cilin kemi shumë ngjasim dhe shoqëria jonë, sepse edhe ne sot kemi nevojë për solidaritet dhe për një rivlerësim të vlerave të mesazheve të drejta hynore. Zoti shpëlbeft që na ndoqët, mirë u takoshim. Selam aleikum.
Ah